çdo zjarr me gjas bëhet katastrofik. Ka bilancin e tij. Nga pikpamja mjedisore, patjetër që bilanci i një zjarri është tërësisht negativ. Për më tepër kur bimësia, pemët, shkurrat e kështu me radhë duan kohë të rikuperohen, shumë kohë. Por ka edhe një bilanc tjetër, bilanc njerëzor dhe bilanc material të lidhur me bilancin njerëzor. Zjarri i Krujës, patjetër që nga pikpamja mjedisore është katastrofik, por nga pikpamja njerëzore, zjarri i Krujës ka një bilanc tërësisht pozitiv. Asnjë i lënduar, asnjë i humbur, asnjë shtëpi e djegur, asnjë shtëpi e djegur. Një magazinë e dëmtuar, e djegur përfundimisht, natyrisht që në këtë aspekt material të atij sipërmarrësi, patjetër që është problem i madh. Nga një aspekt tjetër njerëzor, ja vlen të përmendet puna e atyre zjarrfiksëve. Zjarrfiksëve vendor të Krujës, zjarrfiksëve të forcave të armatosura, punësve të policisë shtetit që u angazhuan në evakuimin e banorëve e kështu me radhë, është një angazhim total i pilotëve në ajër që u morën me shuarjen e zjarrit. Gjatë natës, edhe sot në mëngjes. Ajo që unë nuk pranoj dot është cinizmi i rrjeteve sociale dhe cinizmi i personazheve kyç në rrjetet sociale. Shikoni, sot në mëngjes patjetër që u interesova për Krujën, edhe pash imazhet që një djalë i mirë mi dërgonte edhe gjatë natës. Por pash gjithashtu Kanadanë në flak dhe nuk ka një ditë, nuk ka një zjarr, po ka mbi një muaj që digjet. E mbaj në Krujë, zjarrin nuk e vuri qeveria, nuk e vuri as bashkia. Zjarrin e vuri një individ i vet, që pavarësisht ligjit vendos ta mbes shkrepsen, t'i vësh zjarrin mbeti vetveta e të djegi gjithë Krujën. Atë pjesë, gjithë Krujën nga kjo pikpamje. Ligji dhe zbatimi i tij është pika që çdo. Patjetër që ne duhet jemi gati me gjithë strukturën e mbrojtjes nga zjarri, po nis këtu. Zjarri nuk ndizet vetë. Ndezim ne, qytetarët, si shdi në Krujë, duke bërë atë dëm kolosal, mjedisor, e duke rrezukuar jetë njerëzish që për fat mirë janë të gjithë, shëndosh e mirë, gjallë e në shtëpitë e tyre. Në fund, do vijoj ta them. Jo më larg se sa 2 javë të shkuara, qeveria vendosi të jap një pagë shtesë për zjarrfiksit, si shpërblim për pjesëmarrje në operacionet e mbrojtjes nga zjarri edhe të shuarjes zjarreve. Por duhet kujtoj që 2 muaj të shkuar kam bërë një interpelancë kuvend me ministrin e Brendshëm. Patjetër që kam folur për pagat atij, në mënyrë të vijueshme, u bën 2 vjet. Një pjesë e rrogave janë rritur, por raporti midis të ardhurave nga kjo punë dhe rrezikshmërisë kësaj pune është ende i zbalancuar. Ashtu siç kam folur dhe kam kërkuar normë ushqimore për zjarrfiksit. Siç e ka policia, siç e ka forca speciale, e kështu me radhë, Garda e Republikës e kështu me radhë. Më është premtuar që kjo normë ushqimore do të miratohet me VKM. Jemi vonë, jemi shumë vonë. Kanë hyrë në operacion djën drek e kanë dalë sot mëngjes. Çfarë kanë ngrënë? Çfarë kanë ngrënë? Ky është elementi që duhet zgjidhur.